Zoti Bumçi, kisha me rak që të sqaroje diçka tjetër përveç asaj që sqaruam në fillim. Çfarë ka, në më thënë, pak më në detaje. Shkojmë në detaje. Po, në a është në presion sot opozita që të sqaroj që nuk duhet të ketë keq kuptime? Dhe a mund ta shmang këtë opozita këtë presion për të sqaruar opinionin publik, sepse edhe opinioni mund ta keq kuptoj? Duke ditur që përballë keni një kundështar të fuqishëm në influencë mediatike ose të mesazhit. Këtu nuk ka asnjë hall të opozitës. Tu nuk ka nevoj, besoj për të bindur qytetarët shqiptar, sepse ata e shikojnë si drita e diellit, që në vitin e 32 mas rënjes komunizmit, vend antar i NATO-s, kemi hapur negociatat, ka një projekt për të shkatruar opozitën. Nga kush? Ta mbaroj. Pa tjetër. I cili vjet mendoj se realizoj, Zoti Rama mendoj që do mbeste një opozit në letër, ajo opozit u ringrit kundër të gjitha gjasave. Kjo opozit nuk ndalon më, dhe halli nuk është i joni. A duan të jetojnë demokraci shqiptarët? Nuk ka demokraci pa opozit. Qeveri ka pas dhe emër hoxha. Qeveri kam pas të gjithë. Pse nuk ju ka lënë mazhoranca të keni domethënë të lutem, ta mbaroj. Ta mbaroj, nuk po ta mbaroj, kam argumentin e thjeshtë të shkurtër. Hitleri, Stalin, emër hoxha kanë pas gjithë qeveri, opozit nuk kanë pas. Demokracia është opozit. Dhe ky sulm ndaj opozitës që ndodh në mes të Europës është i padëgjuar tani. Çfarë thot Europa? Unë po ndaloj të raporti i Parlamentit Europian i miratuar në maj. Në asnjë rresh nuk thuhet të mos protestohet. Madje ka pik që thuhet të respektohet tubimin. Çfarë i thot Europa qeverisë shqiptare? Mos keq qeveris, mos shkatro zgjedhjet, respekto drejtat e njerëzit. Ka vetëm një kryefjalë Europa ndaj qeverisë dhe janë këto të treja. Keq qeverisje, korrupsion, demokraci drejta njeriu. Dhe po i marrë me radhë. Janë 9 pikat rezolutës, 5 të parat janë për demokracin. Politika shqiptare të rrisë demokracin dhe integritetin konkurues brenda partijak. Një hap për pluralizmin dhe transformimin demokratik. Partia Socialiste ka bërë referendum që mos bënte zgjedhje. Nuk ka më zgjedhje në atë parti. Nga një kohë, ka një parti socialiste klasike, me zgjedhje nuk ka më. Në PD janë bërë zgjedhje sa 32 vjet bashkë. Po të mbledhësh, janë bërë më shumë. Këtë vit sa në 32 vjet. Pse duhet t'ia tregoni Europës këtë gjë? Po pra. Kur Europa që ka dhënë në DNI përveç të tjerash. Të përmirësohet integriteti i zgjedhjeve, parandalohet blerja e votës dhe keqpërdorimi i burimeve shtetërore. Qeveria pra jo opozita është problemi. Të përmirësohet urgjent liria e shprehjes, pavarësia e medias dhe pluralizmi, e thanë reporterët pa kufi. Jemi vetëm Turqia është më keq, pa e dini ku ka rënë Turqia apo jo? Po dakord, do të jemi vetëm këto janë argumenta që ju i ngrinë në parlament. Pra, këto janë argumentat pra. Këto janë argumentat që jemi vinte data, jo te thelbi. Argumenta tregon që problemi është qeveria sipas Europës dhe jo opozita. Po pse në datën gjatë se duhet ja demonstrojmë argumenta se Europa i di ata ka progres raport. Mund të mbaroj argumentat. Patjetër, po të dalim argumentat ekziston qeveria problemi dhe jo opozita. Të sigurohet llogaridhënie për keq përdorimin e dhënave personale që u përdorën në zgjedhje. Prap qeveria jo opozita, se s'ka zgjedhje të lira, ku qeveria në merë dhënat personale. Të sigurohet liria e tubimit. Tani, vjen. Amnistia fiskale do pson kontrolin kundër pastrimit parave, përbën rezik themelor për reputacionin e venit. Sa ko ka, Zoti Rama, që thot nuk e dëgjoj Europën, kam bërë ato sondajet e brëndshmon, i thot reputacionin e venit diskutohet nga kjo. Se s'mund të kesh 2 milion euro ti të kursyra si emigrantë, gjithë e din kush janë emigrantët. Pika 8, skema shtetësi për investim, pashaportat e arta, për bën rrezik serios për sigurinë, pastrimin e parave, korrupsion dhe evazion fiskal. Zot Bumçi, po më thua që këto janë kauzat që do të ngrihen në protest? Të gjitha këto do ngrihen në protest. Do të nëpërmjet fjalimeve, nëpërmjet pankartave, si do t'i jepet BE-s ky mesazh? Shumë thjesht, fjalime, pankarta. Projekti infrastrukturës përfshirë portin e Durrësit, duhet jetë në përputhje me standardet e BE-s, prokurimet publike, marrëveshjen e stabilizim asociimit. Shkel 4 nene të marrëveshjes e stabilizim asociimit. Nuk është e hapur, nuk është transparente, diskriminon kompanitë europiane dhe jep favor kompanive vendeve tjera. Më thuaj kur ti mbarosh argumentat, do bëj pyetje shumë shpejt. Dhe tani po vite. Okay. Tani. Kjo është Europa, kjo është si na shef Europa. Situata është edhe më keq. Është edhe më keq. Ju keni sepse World Justice Report, projekti për indeksin e drejtësisë,
na nxjerr më keq se Vietnami që është vend komunist, më keq se Vietnami, i 84 Vietnami, 87 ne. Kjo Shqipëri që del kundër Europës për portin, për pastrimin e parave, për pasaportat e arta, për Ballkanin e hapur që i ka thënë kancelare Merkel tu, Ursula von der Leyen, projekti ynë është procesi Berlinit, ky thotë Ballkani i hapur. Procesi Berlinit, Ballkani i hapur. Po Europa po vjen në Tiranë zoti Bunçi me gjithë këtë. Do t'i thoni Europës ke bërë gabim? Jo, absolutisht. Absolutisht jo. Ky që